Mirë se erdhët sërish në program. Do t'ju njohë tani të dashur shikues të Shqipërisë me një prej deputeteve të Parlamentit të Kosovës, të legjislaturës së tretë të saj. Ajo është me origjinë bosnjake, është një personazh shumë i njohur dhe i pëlqyer në Kosovë. Aktualisht nuk po merret vetëm me politikën, po drejton një program me Ron Gjinovcin në lidhje me kampionatin evropian të futbollit. Në lidhje të drejtë për drejtë me figurë kam zonjën Duda Balje. Duda, shpresoj të të shoh, ja ku je. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhe në program. Mirë se ju gjet, faleminderit shumë për thirrje, është kënaqësi veçantë. Si po shkon programi televiziv? Apo sillet Ron Gjinovci si koleg me prirje europiane? Ron është perfekt. Unë në fakt këto nuk kam mundësia për më zhvillu pa Ron. Sem për futbolin nuk kam ditë, kam marë, do të kam vendos me qenë pjesë e këtë emisionit veç me jam përkrahje e sportit, sepse unë mendoj se sporti është shumë rëndësishëm në jetës e cili person. Kam dihma e ekstra e madhë prej anën e Ronit, edhe unë mendoj se koncepti i misionit ka qenë se du persona cili sens din për futbolin me komentu futbolit, edhe unë mendoj se jemi shumë interesant. Edhe është sfida veçantë për mu, vërtet. Letë shkojmë tani tek politika, po dhe tek ty personalisht. Me thënë të drejtën, do kisha qenë shumë i lumtur në qoftë se Parlamenti Shqiptar do kishte pasur jo 10 si ty, po minimalisht 1 do kishte qenë shumë interesante, se më tregojnë që rezaton shumë pozitivitet dhe njerëzit të duan. Imagjino, përfituro, ti je në legjislaturën e tretë, je deputete 3 herë në Parlamentin e Kosovës. Është Parlamenti i Kosovës një ambient i vështirë për ty, apo atje shkohet mirë, ja burra e gratë mira, edhe e kanë për zemër dhe në interes të real çështjen e Kosovës? Në fakt, unë jam tash në mandati e 4, edhe praktikisht të gati 12 vite jam në nivelli qëndror. Kosova është një prej vendeve cili ka ofru komunitetve, do më thënë, jeta shumë mirë. Na, do më thënë, unë si profesuese e bosnjakve, edhe se cili komunitet e tjerë kemi drejta cili kemi garantuara me kushtetut, edhe këto është një prej kërënëria e matë, sepse unë e di se asë një shtetë në region nuk kanë drejta cili na kemi. Tash implementimi i drejtave mu me qenë ma keqë, ma mirë, por prapë se prapë jemi akomoduar shumë mirë, edhe unë gjithmonë kam përmenë se unë nuk kam shteti rezervuar, unë veç një shtetë kam shteti Kosovës, edhe unë jam të punu për shtetin shumë. Jemi të mundu qdo ditë për me bo Kosovën shteti maj mirë, maj pozitiv, maj fuqishëm, edhe unë mendoj se jemi në një rrugë shumë mirë. Jemi të punu, unë, Parlamenti Kosovës është një vend shumë interesant, edhe është, normal është vend kur ndodhë gjdo gjë në Kosovë, edhe unë mendoj se deri tash unë jam shumë kënaqër, dhe më tonë, unë mendoj se kemi ndryshu shtetin shumë në rrugë pozitiv, edhe jemi të punu gjdo ditë. Kam një përshtypje që duke qënë ti deputete e një minorance, ndoshta e ketë të vështirë që të kryosh një sens opozitar, të cilin unë e dashuroj, më duket krete natyrshme me qënë njeriu opozitar. E ketë ti të vështirë, e ke patur gjatë këtyre 4 legislaturave të vështirë për të kundërshtuar për shumë veprimet qeveritare ose të kryeministrave, dhe për shumë me Zotin Kurti, si janë raportet dhe marrëdhëniet? Dhe është me tonë drejtë, do më thonë, këtu shteti Kosovës është shteti kur na konflikt kemi veç mes shqiptarve edhe sërbave. Unë jam bosnjake edhe unë kam një, do më thonë, percepcion shumë andrushe edhe nuk kam emocion e madhë. Unë mendoj se unë jam shumë real edhe jam të këqyr, do më thonë, zhvillimi e së cili problem që li na kemi pak më andrushe edhe prej shqiptarve edhe prej bosnjakve. Edhe unë veç kam shteti si qendër kur me shku ku me punu veç në anën e pozitiviteti. Edhe shumë kjerë kam pas, do më thonë, reagim cili ka qenë edhe kundër qeveri, cili ka qenë edhe kundër, do më thonë, hapa cili se cili qeveri, sepse unë jam deputetja cili ka qenë, do më thonë, në nivelli qëndrore edhe kur ka qenë PDK, edhe kur ka qenë LDK, edhe Zotri Ramush,
tash me zotri Kurti, do më thonë, unë kam pa politika si cili partia edhe pozitare, edhe opozitare shqiptarve. Na si komunitet zakonisht jemi non-stop në kuvente dhe në qeverime partia cili është u fitur zgjedhjet, edhe është praktikisht normal, sepse na jemi i vogël, edhe gjithmonë jemi me partia cili është ma e fuqishëm. Për prapë se prapë to nuk ka qenë arsye... Ky është një pozicion shumë i privilegjum, si me thënë, me qënë me partin fituse. Vetëm se kjo, natyrisht, që nuk është se, do më zëshmërisht e kërkojmë nga ju që ta trondisni qeverisjen, por më lërë t'ju bëj një pyetje për shëmbull të karakterit më direkt. Natyrisht, ka patur një kryeministri, ka qënë kryeministr dhe 50 dit, më pako më shumë e në kaluar, a i ka qënë në opozit gjatë, është një nga personajet më të artikuluar, a duhet thënë, të politikës shqiptare, pan shqiptare, gjithë shqiptare. Mirë po, ka një shqetësim këto kohë, Duda, në Kosovë, se, ose të pak nga një piesë, nga 29% që i atyre që jo do më zëshmërisht e kanë bështet zotin Kurti, ka një shqetësim që e folura, ose e veprimi i zotit Kurti, kur ka qenë në opozit, dhe tani që është në pozicionin e kryeministrit, është i ndryshëm. Dhe përveç kësaj, një nga elementet që është akuzu më fort, ose është sulmuar më fort, ka qënë historia e reciprocitetit me Serbinë, mardhënja me presidentin Vučić, mardhënja disa deklarata, para dhe pas takimeve, ke vënd ti re një gjë që nuk të ka pëlqyër, apo qëndrimi është korrekt dhe ti e mbështet kryeministrin e partisë madhe, no matter what, pavarësisht se çfarë ndodh. Unë, do më thënë, shumë kjartë se nuk është të njëjtë me qenë në opozita edhe në opozita. Kur jenë në opozita, është shumë më lehtë, sepse ti i ki një pozitë për se cili mund është me komuniku edhe kritiku çdo gjë. Tash zotri Kurti është herën e parë në Kosovë, prej pas luftës deri sot, se kalon lista serbe në opozitë. Këto nuk ka ndodhur deri tash. Do më thënë, prej momentin e parë, zotri Kurti ka japë një, do më thënë, një shqyrje se nuk është shumë me lista, është kundër lista serbe. A na kemi pas nevoj për listë të sërbe për gjdo gjë, sepse na kemi nevoj për 2/3 për me votu për shumica e ligjeve cili janë shumë rëndësishëm për shtetë. Do më thonë, na pa listë të sërbe nuk mundemi me votu as me ndryshu kushtetuta, as me votu për disa ligje cili janë shumë rëndësishëm për pako cili na kemi me European Union. Dhe këto ka qenë një prej shenjeve se zotri Kurti ka thonë prej filimit unë me sërbave në distancë. Tash kur ka nisë me shku, do më thonë, është procesi shumë komplikuar, biseda me Serbia është shumë komplikuar, sepse ata ka nisë prej një pika se na nuk e njohim Kosovë se shteti pavarur, edhe ju jeni shumë fake, por nuk kemi shka me bo, duhet me ullë edhe me bisedu me juve. Zotri Kurti tash është në një pozita shumë vështirë, sepse kemi presion edhe prej anën në European Union, edhe prej anën në Amerikës, as pak nuk është lihtë, edhe ndoshta është normal se ka ndryshu do sendje, për prap se prap ka ndryshu në shumë senzitiv. Nuk ka pas dishka radikal në ndryshim, ka ullë me Vučićin me fol, duhet me fol, nuk kemi shka, sot na kemi pas do të Vučićin në kuvendi i Serbis, ka fol shumë për Kosovën, ka fol shumë gjera cili nuk është vërteta, do më thonë, edhe prapë se prapë nuk është lehtë, par është momentin në cili na duhet me vëndos, ose dzes, ose bart, ose me gjetë mes, sepse këto është shumë vite, praktikisht jemi si në burg një situata me Serbia dhe Kosovë. Na jemi shteti pavarur, këto është një procedurë, do më thonë, nuk mundemi me këto bek, edhe nëse Serbia me ndonë se mund me ndryshu gjdo gjë është shumë keqë. Ta është Serbia, është, ajdim, kur jeni fëmi, ju jeni të lu për prindërit 10 për me masë 7, ose për me masë 8, me marë 8, edhe ata janë tash në pozita, edhe na duhet pak normal me japë, do më thonë, mundësia, edhe na me japë dishka për Serbi, me akomodua ata, jemi të folë shumë për asociacioni komune e sërbave, kemi disa pika shumë diskutabile, kemi disa pika cili do tjetë shumë vështirë për me gjithë zgjide për ata. Sot zotri Vučić shumë kam përzidu, me thonë edhe Bošnjak përveri e Kosovës, unë ju kam pëlqej këtu
as pak, sepse na nuk kemi 200-300 boshnak atje, në vendi i cili është diskutabil, por prapë se prapë kemi kohë para neve, na do të reagojmë normal, edhe prej pozita cili unë jam tash si deputetja, unë gjithmonë do të broj shtetin tem, edhe gjithmonë do të folë për vërteta, sepse unë mendoj se komuniteti sërb në Kosovë janë privilegjuar, super privilegjuar. Çfar këndvështrimi ke ti personalisht ndaj grave të politikës kosovare? Fjala vjen, çfarë mendimi ke për presidentën zonjën Osmani, dhe ndërkohë po diskutohet shumë në PDK, do të ketë zgjedhje në Korik, dhe përveç Zotit Hoxhaj, mendohet që mund të futet në këtë konkurim dhe Vlora Qitaku, e cila duhet thënë, ka një mbështetje shumë të madhe, sepse mendohet që ajo mund të sjellë një ndryshim dhe mund ta shëndetsoj PDK-n nga një periudhë relativisht e gjatë sëmundje partijake, si shton analistët dhe kritikët e PDK-s në Kosovë. Pra, çfarë mendimi ke për këto dy zonja, par nga këndvështrimi juaj personal? Unë mendoj se na praktikisht du herë kemi pas prezidenta femër, dhe unë mendoj se është diçka shumë mirë, shumë bukur. Zonja Vjosa është një personi shumë stabil, shumë inteligent, edhe unë besoj se Zonja Vjosa mund me që Kosovën në vendin kur na nuk kemi qenë deri tash. Dhe unë besoj këto, sepse unë Vjosa kam pas edhe si kolege në parlamentën, unë e di me njura e funkcionimi edhe me njura e mendimi zonjë Vjosës, na si komunitet kemi prekrahje shumë e madhë për ata, edhe unë mendoj se është një person shumë mirë në vendin ku është. Zonja Vlora Qitaku është një prej, do më thonë, femrave ma e fuqishme në Kosovë, ka qenë ambasadoresha, unë mendoj se ka njohje shumë e madhe, edhe unë mendoj se nëse PDK zgjedh zonja Vjosën si kryetare, ata partia tjerë duhet me kujdes shumë, sepse zonja Vjosa është vërtet, zonja Qitaku është vërtet një prej personeve cili ka mënyra për me pa shumë ma larkë se do më thonë shumica e personave mrenda e PDK-s tash. Ok, vim në pyetjen e fundit, Duda, më thonë regji që kemi mbritur në pjesën e fundit bisedës tonë, i ke shpëtu në një kuptim vështrimit publikut shqiptar, pra do të duhet të dilje në televizion me Gjinovcin, dhe naturisht rjetet online pastaj e marin dhe e kryojnë, luajnë atë rolin e Ortekut. Ti personalisht, si e ke raportim në Shqiprin, a vjen ndo njëherë në Shqipri për ndo një arsye çfarë do, si të duket politika shqiptare? Unë vinë në Shqipëri edhe me familjen edhe veç me pikafen, me thonë drejtë jemi shumë, unë prej Prizrenit, praktikisht për 2 orë jam në Tiranë edhe unë e pëlqej shumë, vërtet e pëlqej shumë edhe djalin e vogël, cili është në shkollë në Gjuha Shqipe, është shpesh atje. Dhe unë mendoj, për politike cili ju keni, unë mendoj se jeni shtetë shumë ma e vjetër se na, normal, unë mund me pa edhe gjëra pozitive edhe gjëra negative, por tash mos me qenë shumë modest, unë mendoj se edhe ju keni shumë për me mësu për neve. Na jemi shteti, asë 15 vite nuk jemi shtet, por prapë kemi arrit disa momente në cilë edhe Shqipëri mund me pa më marrë neve. Kjo është plotësisht e vërtet. Duda, të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit dhe të uroj shumë sukses në punën e legislativit dhe naturisht në këtë eksperiencën e re televizive që duket se ju ka knaqë dhe publiku ka qeni ndjeshëm. Të falenderoj me gjithë zemër. Zotë mirë. Zotë mirë dhe juve. Të dashur të rishikues, sa po mbaruam biseden me deputeten për herë të katërt në Parlamentin e Kosovës, zonjën Duda Abalje, e cila kohët e fundit për bërë një program televiziv për kampionatin europian të futbolit. Ka shumë të drejt.